Para se shkollat Shqipe, në disa vëndet e Evropës të nisin vidin e ri mësimor, 14.000 librat të gjuhës dhe kulturës shqiptare do të shpërndahen për mësuesit dhe nxënësit e diasporës. Librat e nivelit të parë dhe të dytë që përfshin nga mësimi i alfabetit, gramatikës dhe historisë, do të plotësojnë nevojën që shkollat Shqipe kanë për tekste. Për herë të parë këtë vit, kemi botimin e nivelit të dytë të librit plotësues gjuha Shqipe dhe kultura shqiptare. Tekstet janë një bazë shumë mirë nga ku ne jo vetëm të mundemi që të kemi një standard të përcaktuar të mësimit të gjuhës dhe kulturës shqiptare, por nga ana tjetër dhe të mundet pra të zhvillojmë edhe mëtej këtë program të mirëfillt për mbështetjen e gjuhës Shqipe për fëmijët në diasporë. Grupet e ekspertëve të Shqipërisë dhe Kosovës po punojnë për nivelin e tretë të librit Gjuha dhe Kultura Shqipe, ndërkohë që dy të parat janë të zotërueshme edhe në formatin digital. Tekstet mësimore për diasporën janë përpjekje e përbashkët e qeverisë së Tiranës dhe Prishtinës për të mësuar fëmijëve të diasporës gjuhën e të parëve. Në maj, Ministria e Arsimit dhe Sportit hapi programin Mësues për Greqinë, me synimin për të shtrirë edhe në vende të tjera ku jeton diaspora. Mësuesit me licencë që do të punësohen pranë shkollave shqipe do të paguhen nga shteti shqiptar, të paktën për rastin e Greqisë.